Përshëndetje të ardhur miq, miqesha ju miques që jeni të na ndjekni që tash në YouTube, unë jam Nur, për këtë juve që nuk e dini, për këtë që jeni bashkë me mua, faleminderit shumë që jeni bashkë me mua. Sot kam ja nisni super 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 sale. Vlog biz. A dhe çka na bëm? Ju shoham në jazz çameni. Super Kong. Super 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 Kong. Ne super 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 Kong. Hey, sot të kena me full pak ma shumë për vlog bizin. Nga me kalzu disa detaje se qfarë është unë ndodh me show bizin që të ndhej. U qovan më nxesim kova qatë fond. Kalzuva pak ma herët atë më ndhej të shfletu në për rjetet sociali. Shtëpia e Kylie Jenner mbulohet me të ndafika për dikindjen e 22. Kjo është dojme. Ditëlindja supermodeles Kylie Jenner është në 10 gusht, por përgatitjet e festës tash më kanë filluar. Kështu fillon lajmi në telegrafi.com, me të vërtet një lajm okay, fine, interesant. Ju përshëndet këtë portalet, juve telegrafin, për këtë portalet që kanë shkruar dhe që na mbajnë gjithmonë të updateum me lajmet e fundit të showbizit, si vendosur, si jashtë vendit, edhe një lajm për Kylie Jenner, pse mos më shkruaj për Kylie Jenner, është okay, normal. Po, çka më bën më shumë të më çudit është të Travis Scott që ja ka mbush këtë shtëpinë me trëndafil. Çe. Kështu ne thash. Tan këta trëndafila në befasi për një me e mirë, a të pysin vetën qim që ka bu. Para 5 muve, Kylie Jenner dhe zyrtarisht u bu miliarderja ma e re në bot. Miliarderja ma e re në bot. Jo ma e reja kështu, po ma e reja me vjetë. Në mars, 21 vjeqare, është hala, edhe i ka bu 1 miliard dolar. One, 21 vjeqar, kam lujt futbol në për tenina, ose jam rëzumë për cikën në vërmi. Para më nejtash. Hajde, okej. Okay. Ndërso, Travis Scott është një këngëtar shumë i famshëm në Amerikë, është 25 vjeqar, edhe pasuria e tij dikon shkon në 22 milion dolar. Do të të në krasin me Kylie Jenner kur gjesh. Kylie Jenner 1 miliard, kjo nëse 2 milion, it's okay, fine, në rejnë. Unë e ullumtova në për internet edhe po është një fotografi në Reddit, një postim që po thotë se çmimi për me rezervu Travis Scott është 110.000 dolar. 15.000 dolar kushtën vetëm me udhëtu, 10.000 dolar hotelin, 2.500 dolar veç budget për ushqim, 7.000 dolar po thot veç për elementet e muzikës, për zërim, 3.500 dolar për transport në tokë. Për këthejnë atash në Kosovë, të nam Prishtinë me shku në shesh është 1,5 euro, hajde hajde kur është 7 marsi, 8 marsi dhe shumë Valentini, 30.000 trëndafilave, edhe sa trëndafila kanë ujtë me shku në këtë fotografi të kina, flet. Tash, si jam si shqiptar që jena, na pëgjina matematikës. Edhe, në Amerikë gjeta një website, Roses Only është website, edhe këtu po kushton 12 trëndafila, 99 dolar. Ndërsa në lajmë tjetër, kur u qova për i zhumit e pash, faktikisht e kom pa djenje instastore prej Ilda Bejlerit, ku ka thonë nga puna të heqen dhe të marrë në prënarët, jo komentatorët e ndeshjeve, po me të vërtit nuk marrë rukë, këta shkume, ditë, qka, ka dosh me thonë kjo. Por që ketë kjo zanafil e kësaj instastore të Ilda Bejlerit vjen nga një deklarat e Shako Hoxhës, një pej komentatorëve më të flakë të futbolit. Ai në emisionin Pushimin në Top ka tregu që fast 19 vitesh Ilda Bejlerit largohet nga Digital. Pse mërë, që ka ndohë? Qysh? Okej, okay, minerë mas asoj deklarati Ilda Bejlerit u konë në Greqi, në Lefkada. Qashtu u konë në i.
një stafori i saj, Levkada u konë lokacione në Greqi, edhe ka publiku story që ka thonë që nga puna të heqen vetë marrin pronarët, jo komentatorët e ndeshje. Ndërsa, Shako Hoxha, në saj dione, përpos që është komentator në digital, është këta në fatë drejtore atë. Nuk e dita, sa është e vërtet. Anyway, Ilda Beliri ka vazhdu tutje, Bele ka bori post edhe një koment nga një djall që i ka thonë përinati, a djalli faktikisht i ka thonë Ildes hyn përinati në Tringu. Për ndryshe, Tringu është një platforma e vetë në konkuruese në Shqipëri. Ilda Beliri largohet nga digital. Për herë të parë, mas 19 vjetëve në digital, kena me këshyrë futbol. Edhe ato analizat. Kishte të tëra për vlog biz të dashën miq, nëse ju ka pëlqyer, lutem na bëni subscribe, na shkruani ndonjë koment, na tregoni se çish ju ka dok, edhe nëse kena mund dalë dhe kome sjell kështu vloga, komente, showbizet. Po gjithashtu, mos harroni se kena me pas edhe giveaway nga një kompanie Kosovë, cila është kompania Reni Updated, bëjni gjithashtu edhe follow faqen time Nur Pakashtica në Instagram për me qenë ma ofër me mu, edhe gjithashtu, nëse keni ndonjë lëvdat, kritik, apo ndonjë ide për një vlog, t'lutna, shkrujemni edhe bashk, kena me buaca. Faleminderit shumë, deri nesër, mirupafshim.